Situata në repartin e pediatrisë së Spitalit Rinald të Shkodrës paraqitet e qetë, shpreh kështu shefi i këtij reparti Greta Naraqi, që bën me dijes në këtë periudhë në vite të tjera kemi pasur numër të lartë vizitash për shkak të virozës së slinës, ndërkohë aktualisht ka vetëm 3 fëmijë të shtruar në këtë repart. Situata te na është situatë qetë, situatë që në një situatë të jashtëzakonshme për fatin e mirë është tamam e qetë dhe bile e çuditshme edhe për faktin se gjatë kësaj periudhe në vite të tjera pavarësisht se nuk ka kënë infeksioni me virusin me koronën, ka kënë me ato të virusin e stins. Dhe gjithmonë kena pas numër të madh vizitash, numër të madh shtrimesh. Për fatin e mirë, as këtë situatë nuk ka ekzistuar hiç këto 2 muaj të fundit, e shpresojmë vazhdojnë kështu. Këtu vizita kryen kryesisht ato në terapi ditore, që ato janë shumë të pakta dhe vetëm kur rekomandohen nga mjekët e familjes. Aktualisht për shembull në Ram kanë kënë vetëm 7-8 vizita gjatë 24 orëve. Smur janë vetëm 3 fëmijë të shtrum, fëmijë që kanë pas probleme të respiratore, që fillimisht jam miku nga mikët e familjes, por më pas është ndaj nevoja e shtrimit në spital. Në këtë periudhë mund të kenë një ulje temperaturash, pra është krejt normale në një stin dimnit, krejt normale një situatë tillë, natyra dielli këto kështu që kanë favorizuar e kanë ndikuar pozitivisht më në. Nuk ka pasur asnjë fëmijë të prekur nga COVID-19 në këtë repart. Në spital tonë s'kena pas asnjë. Edhe për faktin se sipas protokollit, fëmijët që dyshohen dhe që kanë kontakte sidomos këtë të rritunit në familjet e tyre, ato kalojnë nëpërmjet mjekut të familjes, nëpërmjet 127, ku ato e ndjekun dhe në rastin kur konfirmohet, dërgohet direkt Tiranë. Ne nuk kemi asnjë fëmijë të shtruar dhe s'kena pas asnjë lloj kontakti. Në fund ajo ka dhe një apel. Janë disa gjëra të vogla që ne veti kemi në dorë, të rrujmë vetin e të rrujmë edhe të tjerë, kryesisht. Atë më tepër që afrohet atmosfera e festave për fëmijët janë dhe ato që janë më të ndëshëm për fëmijët janë dhe ato që transmetojnë më shumë. Kështu që të mundohna të marrim këto rregullat e shkurta, të thjeshta të higjienës, masken, lëmin e durrë dhe sa më pak grumullime në ambientet, sidomos të mëlluna.